Gjithsesi duket, dita ditës, Partia Demokratike Zyrtare ka zhirë dhe një grupë përfajsimit që të negocioj me, me, me rithemelimin. Kur sheshtë të grupë? Êshtë Zoti Bardhi, Zonia Bakiu dhe ishte një tretë, më kujtojtë. Flamur Hoxha. Flamur Hoxha, po dhe Flamur Hoxha. Në nëmë ka një mandat të përkoshëm dhe, dhe ditën e premte. Pra, qëse ka vullnet për të bashkuar, kam për shtybin që bërë në dy orë është dhe gjendrëshin modalitetet e daljes me, me një kandidat të përbashkët. Mbetet për të parë, pa dashur t'i parë gjikoj, po nuk më duke që rithemelimi po shfaq e, vullnet për dalj me një kandidat përbashkët. Të pakten drejtusit e rithemelimi. Në bazë, pastaj, që ja është jemi në një rëtha në një kontekst tjetër. Në bashki ku partijet demokratike nuk ndihet dhjetë e përfajsuar, në ato bashki ku partijet demokratike demokratët për plasën në dyrt e zyrtarve të, të, të rilindjes nuk gjenë zgjidhje që trajtohen njeri në në stjetri njerëkës pa diskutim që ato do, do, do përkajnë kandidatën më potent.